Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse pini ujë me limon esëll çdo mëngjes, do befasoheni me efekte në zemër, diabet dhe lëkurë. Përpara se të kuptoni se cilat janë përfitimet e pijeve me ujë me limon, le të shohim se çfarë përfitimesh sjellin ato në mënyrë individuale. Uji. Dihet se pirja e ujit ndihmon në kullimin dhe humbjen e peshës, kështu që jep një ndjesi të ngopjes dhe kontribon në funksionet e duhura të metabolizmit. Uji i pishëm shmang konsumin e pijeve me gaz dhe lëngjeve të frutave me sheqer. Ai nuk përmban as kalori, as karbohidrate dhe as sheqerna. Është i shkëlqyeshëm për mirëqenien e veshkave pasi hollon kripra minerale që trupi i shndron në guralec të nxjerrë shpesh përmes urinës. Uji është i mirë për trurin dhe përmirëson tretjen. Ata që pinë ujë rregullisht reduktojnë problemet të aciditetit të stomakut dhe çrregullimeve të zorëve, duke luftuar kapsllëkun. Së fundmi, është shumë e rëndësishme sidomos pas aktivitetit fizik kur djersiteni, kështu që derisa dirsa avullon, trupi ftohet. Limoni. Duhet thënë se 100 gram limon japin vetëm 11 kalori dhe krahas atyre pak kalorive vijnë edhe shumë vitamina përfshirë. A, B, C dhe P, minerale si kalium, natrium dhe hekur, vajra esenciale dhe molekula të tjera si acidi citrik dhe pektin. Limoni balancon aciditetin dhe kur acidi citrik hyn në trup, ai kthehet në karbonat dhe alkalik, gjë që përmirëson tretjen. Kjo agrume vendos gjithashtu ekuilibrin kimik në gjak dhe fal vetive të vitaminës C lufton në radikalet e lira përgjegjëse për plakjen e qelizave. Është gjithashtu detoksifikues dhe pastrues, stimulon aktivitetin e mëlçisë dhe të fshikësës së tëmthit, ndihmon në eliminimin e parazitëve të zorëve dhe sipas ullëntimeve limoni ndihmon në parandalimin e komplikacioneve. Është gjithashtu një astringent i shkëlqyer edhe i përsosur për organizmin. Uji me limon çdo mëngjes, thuhet se kjo pije nxit hidratimin, siguron një burim më të mirë të vitaminës C, përmirëson lëkurën dhe freskon frymëmarrjen. Megjithatë, është më mirë të thuhet se nuk ka nevojë që ta teproni me të. Limoni rrit qarkullimin e gjakut dhe ndihmon në normalizimin e qarkullimit të gjakut, përmirëson qarkullimin periferik dhe redukton presionin e lartë, gjë që e bën zemrën të punojë duke çuar edhe në lehtësime të dukshme. Është e rëndësishme që uji me limon të pihet brenda normës lejuar për të marrë përfitimet e tij unike në dobi të organizmit dhe për të lehtësuar gjithashtu një sër komplikacionesh të trupit. Limoni ka një shije të mirë, por i aq një burim i shkëlqyer i vitaminës C, polifenoleve dhe antioksidantëve. Për më tepër, antioksidantët e tij mbrojnë organizmin nga dëmet e shkaktuara prej radikaleve të lira, dhe pirja e ujit me limon çdo ditë mund të ofrojë trupit një sër vlerash të rëndësishme. Përveç kësaj, limoni përmban acid folik i njohur mirë me emrin vitamina B9. Ka edhe disa gjurmë të vitaminës B5 e shumë të tjera. Mundet gjithashtu që disa kripra minerale dhe element gjurmë të përfshihen si kalcium, magnez, kalium, fosfor, mangan, hekur dhe bakër. Nëse përbërjen e tij shtoni edhe element të mjaltit, atëherë do të rrisni vlerat në shëndet. Këto janë vlerat kryesore që do të merrni nga konsumi i ujit me limon çdo ditë, sipas health.com. Mbron sistemin kardiovaskular. Limoni është një frut i pazakont, i dalluar nga shija e tij acidike dhe ngjyra e bukur e verdhë, por ajo që dihet më pak është se vepron në favor të shëndetit ton kardiovaskular. Limoni përmban vitaminën C dhe antioksidantë, të cilët janë shumë të dobishëm për shëndetin e zemrës. Së bashku, këta element ndihmojnë në ruajtjen e elasticitetit të mureve të sistemin ton të gjakut. Këto veprime luftojnë në shfaqjen e kolesterolit, hemoroideve, variqeve, presionit të lartë dhe arteriosklerozës. Disa studime kanë treguar se marrja e rregullt e flavonoideve nga frutat agrume lidhet drejt për së drejti me reduktimin e rrezikut të zhvillimit të sëmundjeve kardiovaskulare. Kështu antioksidantët ndihmojnë në parandalimin e oksidimit të kolesterolit, reduktojnë grumbullimin e trombocideve në gjak dhe përmirësojnë edhe problemet koronare. Ai përmban një pije antioksiduese. Një nga përfitimet kryesore të pirjes së ujit me limon është përfitimi nga antioksidantët që ai përmban. Konsumi i rregullt i këtij uji do të bëjë të mundur luftën kundër efekteve të radikaleve të lira në trup. Këto të fundit marrin pjesë në plakjen e përshpejtuar të qelizave tona dhe degradimin e tyre. Stresi, alkooli, duhani dhe dieta e keqe, të gjitha këto dëmtojnë organet dhe zhvillojnë probleme. Duke luftuar kundër radikaleve të lira, uji me limon lejon që metabolizmi ynë të funksionojë në nivelet e tij optimale.
Sistemi imunitar gjithashtu mund të kryejë plotësisht funksionet e tij, gjë që lejon të gëzoni shëndet dështuar dhe vitalitet të madh. Ndihmon në humbjen e peshës dhe eliminimin gjithashtu të yndyrës. Limoni është i njohur për virtytet e tij në humbjen e peshës. Ai është i pajisur me aftësi të ndryshme interesante për të na ndihmuar në humbjen e peshës. Uji me limon mund të ndihmojë në shkrirjen e yndyrnave dhe rritjen e metabolizmit tonë. Kështu i lejon trupit të konsumoni më shumë kalori për të funksionuar dhe për këtë arsye të djegë më shumë yndyra me kalimin e kohës. Uji me limon është gjithashtu i ulët në kalori, gjë që e bën atë alternativë të shkëlqyer për pjetë industriale, të cilat janë shumë të ëmbla dhe me shumë kalori. Por më tepër limoni përmban kafeinë dhe pektin që e bën atë një frut të ngopshëm. Në të vërtetë, konsumi i ujit me limon ndihmon në nxitjen e ndjesisë së ngopjes dhe rregullon oreksin. Prandaj mund ta konsumoni atë para ngrënies për të mbajtur kontroll mbi marrjen e ushqimeve në sasinë e konsumuar. Gjithashtu ai është një produkt shumë i mirë kundër problemeve të diaresë. Virtytet astringente të limonit dhe rrjedhimisht uji me limon e bëjnë një aleat të mirë në luftën kundër diaresë ose për të parandaluar problemet gastrointestinale. Nëse keni probleme të tretjes ose vuani nga diarreja, rekomandohet të pini një gotë me ujë me limon çdo mbrëmje përpara se të shkoni për të fjetur. Ai përforcon sistemin imunitar. Siç e përmendëm më parë, uji me limon dhe limoni konkretisht përmban vitaminën C, vitaminën B9. Këto lëndë ushqyese janë thelbësore në funksionin të duhura të sistemit tonë imunitar dhe rrjedhimisht të gjitha mbrojtjet tona natyrore. Limoni është veçanërisht i përqendruar në vitaminën C, gjë që e bën atë interesant për të konsumuar gjatë gjithë vitit, veçanërisht kur afrohet dimri. Përveç kësaj, vitamina C ndihmon në luftimin e lodhjes dhe humbjes së moralit. Prandaj ne mund të konsumojmë ujë me limon rregullisht ose gjatë vakteve detoksifikuese për të përmirësuar trupin. Ka aftësinë të alkalizojë trupin. Bilanci i acid bazë është thelbësor në funksionin normal të trupit të njeriut. Ai ndikohet nga dieta jon, nga emocione negative dhe nga ekspozimi ynë ndaj faktorëve të jashtëm siç është ndotja. Kur bëhet shumë acid, trupi ynë bëhet i brisht dhe bëhet i prekshëm ndaj shumë problemeve siç janë edhe ato të rënda. Për të kundërshtuar këtë, duhet të ribalanconi dietën tuaj dhe të konsumoni ushqime që thuhet se janë alkalizuese, siç janë perimet jeshile për shembull. Pavarësisht shijes së tij acidike, limoni është një ushqim alkalin, i cili lufton kundër acideve në trup. Konsumi i ujit me limon ndihmon në rivendosjen e ekuilibrave acid bazë në trup, kështu mund të parandalojë zhvillimin e problemeve të ndryshme duke vepruar në dietën tonë. Ka aftësi diuretike. Limoni është një ushqim i fuqishëm pastrues dhe diuretik, ndihmon në eliminimin e toksinave nga trupi dhe gjithashtu mbështet mëlçinën në misionin e saj, si dhe në veshka dhe në fshikëzën e tëndhit. Me pak fjalë, limoni pastron trupin, gjë që lejon organet tona të punojnë me lehtë dhe efikasitet. Të gjitha këto veprime lejojnë limonit të mbështesë tretjen dhe përpjekjet tona për të asimiluar lëndët ushqyese, por gjithashtu e bën më të lehtë largimin e toksinave dhe meturinave nga trupi, të cilat kalojnë në veçanti përmes veshkave. Parandalon ngërçet dhe lodhjet gjatë sportit. Uji me limon është një zgjidhje shumë e mirë për të alkalizuar trupin tuaj gjatë proceseve të vështira të tij, siç janë punët e rënda fizike të cilat kërkojnë edhe djersitje, sidomos edhe në sporte. Ai mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë në lehtësimin e problemeve tuaja dhe në alkalizimin e trupit në këto situata. Aktivizon dhe përmirëson tretjen. Uji i vakët me limon ndihmon stomakun të tresë ushqimin dhe të stimulojë gjithashtu prodhimet e tëndhit në mëlçi. Uji me limon mund të ndihmojë me kapsllëkun, diaren, siç e përmendëm më herët. Uji me limon përmban gjithashtu shumë citrat, të cilat mund të veprojnë në kundër formimit të gurëve të tëndhit ose gurëve në veshka. Uji me limon ndihmon në rihidratimin dhe mbrojtjen e trupit nga acidet dhe humbjen e mineraleve që lidhen me djersitjen e tepërt. Kjo e bën ujin me limon një pije energjike, detoksifikuese dhe alkalizuese për trupin. Ekspertët këshillojnë që ta konsumoni atë mbas mëngjesit në mënyrë që të merrni përfitimet më të mira edhe të rrisni vlerat e organizmit. Ndaj nëse doni të përfitoni më shumë për trupin tuaj, duhet ta shtoni këtë pije në dietën e përgjithshme. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.